SPAK ka siguruar dëshmitë e 2 personave të penduar për dosjen e laboratorit të Frakullës, duke rritur shpresat për zbardhjen e plotë të rrjetit të kokainës që vepronte në Shqipëri. Bëhet fjalë për laboratorin e zbuluar në Fier në vitin 2022, ku sekuestruan rreth 485 kg kokainë e fshehur në plek kimik me një vlerë rreth 40 milion euro. Droga përpunohej nga një kimist kolumbian për t'u nxjerrë nga materiali kamuflues. 2 të penduarit, një shqiptar dhe një huaj, kanë dhënë dëshmi që po verifikohen nga SPAK dhe BKH. Sipas tyre mund të ketë persona të tjerë të përfshirë, çka mund të çojë në operacione dhe arrestime të reja. Në këtë rrjet përfshiheshin edhe ish zyrtar lokal dhe disa persona të dënuar tashmë, ndërsa një nga figurat kryesore konsiderohet Nikolin Gjolena. Ndërkohë, kimisti kolumbian i dyshuar mbetet ende në kërkim. Hetimet vijojnë, ndërsa autoritetet po përpiqen të zbulojnë të gjithë zinxhirin e trafikut ndërkombëtar të drogës. Gjykata e Tiranës shpall zyrtarisht të arratisur palestinezin 49 vjeçar Fadi Alvan, i akuzuar për vrasjen e vajzës së tij Rayan Alvan, 22 vjeçe. Ngjarja ndodhur në shkurt 2025 në kryeqytet. Ky vendim erdhi pasi autoritetet libaneze refuzuan ekstradimin e tij në Shqipëri, edhe pse ai ishte arrestuar në Liban në prill të 2025-s. Si pasojë, masa e sigurisë arrest me burg edhe nga drejtësia shqiptare nuk mund të ekzekutohet. Ndaj dhe ky shtetas shpallet zyrtarisht në kërkim ndërkombëtar. E reja u gjete pa jetë në një apartament me qërat ditore në Tiranë. Ajo kishte hyrë në Shqipëri më 19 shkurt 2025 së bashku me të atin, i cili u largua vetëm pak ditë më pas pa të. Dyshohet se krimi ka ndodhur në banesën ku po qëndronin, pasi fillimisht kishin ndëruar dhomë brenda vilës. Motivet mbeten ende të paqarta, por hetimet sugjerojnë përplasje familjare të lidhura me stilin e jetesës së vajzës në Europë. Autoritetet po hetojnë edhe mundësinë e përfshirjes së personave të tjerë, ndërsa trupi i viktimës u tërhoq pas disa muajsh dhe u varros në Gjermani. SPAK ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim në gjykatën e posaçme disa zyrtarë të Bashkisë së Divjakës, të akuzuar për shkelje të barazisë në tender. Të pandehur janë Sara Xhepa Doko, Roklet Malko, Fatos Veliu, Vojsava Aleçini dhe Elbareta Nishica, kjo e fundit me detyrë drejtoreshe planifikimit të zhvillimit të territorit. Sipas hetimeve bëhet fjalë për 3 procedura tenderimi me një vlerë totale rreth 1 milion euro, ku dyshohet se janë kryer shkelje në garë dhe trajtimi i pabarabartë i operatorëve. Çështja ka lindur si pjesë e një hetimi më të gjerë, ndërsa tashmë pritet që gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar të shqyrtoj provat dhe të vendosë mbi përgjegjësinë penale të akuzuarve. Policia e shtetit dhe posta shqiptare kanë paralajmëruar qytetarët për një valë mesazhesh mashtruese që paraqiten si njoftime për pako të padorëzuara, por në fakt synojnë vjedhjen e të dhënave personale dhe bankare. Posta shqiptare ka sqaruar se këto mesazhe nuk kanë asnjë lidhje me shërbimet e saj dhe se institucioni nuk kërkon kurrë informacione sensitive përmes SMS-ve apo linqeve të dyshimta. Këto sulme njihen si smishing dhe funksionojnë duke joshur qytetarët të klikojnë në linqe të rreme, ku më pas u kërkohen të dhëna bankare. Pasojat mund të jenë humbje financiare, vjedhje identiteti apo edhe instalim virusesh në pajisje. Ekspertët theksojnë se këto mashtrime janë prapura për shkak të përdorimit të gjerë të shërbimeve postare dhe mungesës së njohurive digjitale tek një pjesë e qytetarëve. Autoritetet bëjnë thirrje për kujdes maksimal dhe ndërgjegjësim, ndërsa theksojnë se komunikimet zyrtare bëhen vetëm përmes kanaleve të verifikuara. Rreth 2 muaj pas operacionit të SPAK-ut janë zbardhur detaje të reja nga dosja ndaj grupit kriminal të drejtuar nga Ines Ajrulla dhe bashkëpunëtorit të tij Ervis Mato Dashaj. Përgjimet në platformën Sky ECC tregojnë se dyshja shkëmbenin informacione për lëvizjet e grupeve rivale, vendodhjet e tyre dhe mjetet që përdornin, ndërsa dyshohet se përdoreshin edhe pajisje GPS për gjurmim. Sipas dosjes, grupi kishte marrë informacione për një plan goditje nga kundërshtarët dhe kishte vendosur të vepronte më herët duke u fokusuar të objektivi Gentian Qarri. Në bisedat e përgjuara pas ngjarjes, dyshohet se ata diskutonin edhe për ekzekutimin edhe për mënyrën se si u zhvillua ngjarja, duke treguar se ndiqnin në kohë reale gjendjen e viktimës. SPAK thekson se komunikimet tregojnë gjithashtu për koordinim të ngushtë mes anëtarëve të grupit dhe përpjekje për t'u shmangur policisë pas krimit. Hetimet vijojnë për të zbardhur të gjithë rrjetin dhe rolet e secilit prej të përfshirëve.
Policia ka zbardhur një rast të rënd rrëmbimi dhe dhune të ndodhur më 31 mars në zonën e Shijakut, ku një 32 vjeçar u mor me forcë dhe u mbajt peng për disa orë. Sipas hetimeve, ai u transportua në një ambient në Xhavzotaj, ku u dhunua dhe u kërcënua nga 3 persona me qëllim përfitimin e parave. Në kuadër të operacionit Hijet u arrestua Hysen Neza, 33 vjeç, dhe Kevin Neza, 25 vjeç, ndërsa një tjetër, 28 vjeçari me iniciale JN u shpall në kërkim. Gjatë ndërhyrjes policore u sekuestruan 5 automjete, 5 telefona celular dhe një shumë e konsiderueshme parash, që dyshohet se lidhen me aktivitetin kriminal. Hetimet vijojnë për kapjen e personit të tretë dhe dokumentimin e plot të ngjarjes së rëndë. Një ngjarje e rëndë është regjistruar në lagjen 8 Shkurti në Fier, ku një 47 vjeçar i identifikuar si Ilir Zarka u gjeti pa jetë në dritaren e një banese ku dyshohet se kishte hyrë për të vjedhur. Sipas policisë, trupi u zbulua i bllokuar në dritare në momentin që po tentonte të hynte në shtëpi. Nga kqyrja paraprake nuk janë konstatuar shenja dhune, ndërsa hetuesi dyshojnë se ai ka ndëruar jetë nga asfiksia pasi kishte ngecur dhe nuk mund të dilte. Banesa i përket një personi që ndodhej prej një muaji në Greqi. Trupi u zbulua nga një fshinj që kujdesej për shtëpinë dhe ushqente qenin, i cili njoftoi menjëherë policinë. Sipas dëshmive, viktima kishte tentuar fillimisht të thyente një xham dhe më pas kishte provuar të hynte nga dritarja, ku edhe mbeti i bllokuar fatalisht. Grupi hetimor vijon punën për të sqaruar plotësisht rrethanat e ngjarjes. Një ngjarje e rëndë është shënuar në Vlorë në lagjen Pavarësia 3, ku një fëmijë vetëm 2 vjeç ka humbur jetën në mënyrë tragjike. Sipas policisë, i mituri dyshohet se ka rënë aksidentalisht nga balkoni i banesës në pallatin ku jetonte. Për shkak të dëmtimeve të marra nga rënja, ai ka ndëruar jetë në vend ngjarje. Mësohet se në momentin e ngjarjes fëmia ndodhej në shtëpi së bashku me nënën e tij. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë po punojnë për të zbardhur plotësisht rrethanat e kësaj tragjedie. Drejtoria e Përgjithshme e Doganave ka njoftuar se në datat 14, 15 dhe 16 prill do të ketë bllokime të përkohshme në kalimet kufitare drejt Malit të Zi, Serbisë dhe Bosnjë Hercegovinës. Shkak është bërë një greve transportuesve në këto 3 vende, e cila pritet të ndikojë në lëvizjen e automjeteve të tonazhit të rënd. Sipas njoftimit, do të lejohet vetëm kalimi i automjeteve që transportojnë kafshë të gjalla, rastet emergjente dhe automjetet e vogla. Autoritetet u bëjnë thirrje transportuesve të planifikojnë lëvizjet e tyre për të shmangur vonesat dhe bllokimet në kufi.